Me nisjen e UEFA Champions League starton edhe për këtë sezon në Radio Televizionin Publik Shqiptar edhe Studio Champions në moderimin e gazetare Sabina Mete, me cilën kam kënaqësinë ta kem në studio dhe të kuptojmë se si do të nisë ky sezon në ekranin e Radio Televizionin Publik Shqiptar për Studio Champions dhe nga ana tjetër cilët janë favoritet sipas grupeve në Champions League. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjej, kënaqësi që jemi së bashku Matilda. Sikundër e thash, rikthehet UEFA Champions League në ekranin e gjithë shqiptarëve me sfidën e madhe Bayern Munich dhe Manchester United. Flasim pak për këto dy ekipe, çfarë pse është kaq e rëndësishme si po e presim? E vërtet, rikthehet do quaj unë melodia më e bukur e Ligës së Kampioneve, sepse në fakt është e tillë. Melodia më e bukur në sport, një nga kompeticionet më të rëndësishme europiane, vjen ekskluzivisht për të tretin sezon radhazin në ekranin e gjithë shqiptarëve. Duhet i mëshoj shumë kësaj sepse është fridhe, ndodh shumë rallë që në fakt televizionet publike të transmetojnë për sportdashësit dhe për gjithë shikuesit dhe ata që adhurojnë futbollin, ta transmetojnë free, pra ta transmetojnë falas. Sigurisht që ne vim çdo të mërkur, sa herë kalendari i Champions League-s na përball me sfida, ne jemi sigurisht në transmetim me ndeshjen më të rëndësishme të javës, ditën e mërkur, kështu që sjellim për publikun sfidën më të rëndësishme ashtu siç ne bëjmë përzgjedhjen. Të gjitha ekipet shkojnë pas kampiones e Europës si është Manchester City, një garë e ashpër e luftuar për të zënë në vendin e parë. Sigurisht nuk ka nevojë të bëj unë kaq shumë elogje sepse dihet që UEFA Champions League është kompeticioni më i rëndësishëm europian dhe sigurisht pas kampionateve respektive të gjitha skuadrat e tjera synojnë dhe kanë qëllim fitimin e kësaj kupe. Kupa me vesh të mëdhenj, siç i themi ndryshe. Nuk bëhet fjalë vetëm për aspektin sportiv, por hyn në mes edhe milionat e mëdha dhe përfitimet e mëdha që vijnë pikërisht nga ky kompeticion. Sigurisht prestigji, fanela, emri, kupat, historia, statistika dhe çdo gjë tjetër në fakt. Kështu ne vim dhe startojmë me grupet e UEFA Champions League, në fakt kemi qenë transmetim edhe me fazën e play-offit, kështu që nesër zyrtarisht nisim transmetimet në ekranin e të gjithë shqiptarëve. Tani për fazën e play-offit, arsa unë në fakt nuk kam qenë shumë e rregullt në ndjekje të grupeve të play-offit për UEFA Champions League, por qoftë edhe tangent, kam vërejtur se Bayern Munich ka patur ca momente shumë të vështira edhe rezultatet që kam bledhur, s'ka qenë fort në form. Çfarë ka ndodhur me Bayernin? I referohesh sezonit të kaluar, sepse tashmë nuk ka Bayern për sa i përket fazës së play-offit. Megjithatë, ka arritur të bëjë mirë Bayerni, edhe këtë sezon vjen ndoshta në sfidën e nesërme vjen favorit më tepër sesa Manchester United. Momentalisht rënditet në vendin e dytë në tabelën e klasifikimit dhe ndan të njëjtat pikë me Bayern Leverkusen. Janë përballur në fundjavë dhe shifrat përfunduan 2-2, ndërsa nga ana tjetër United ndoshta jo aq favorit në letër, megjithatë Matilda futbolli ka treguar që është i paparashikueshëm, vendosin episodet, por aq kohë sa topi është i rrumbullakut çdo gjë mund të ndodhë dhe këtë na ka treguar historia, nuk e tregoj unë. United pozicionohet në vendin e 13 të tabelës së klasifikimit dhe vjen me shumë probleme, jo vetëm brenda fushës me gjitha mungesat dhe dëmtimet, por sigurisht edhe më jashtë fushës, siç ju referohen problemeve në fakt që kanë pasur me lojtarin Jadon Sancho, që për shkak të problemeve që ka pasur me trajnerin Erik ten Hag është pezulluar, apo edhe tifo grupeve të mëdhaja të djajve të kuq në fakt që kanë probleme me shitjen dhe blerjen e Manchester United, që me gjitha protestat që bëjnë ju referohen kështu pronarve të klubit, pikërisht për shitjen e klubit dhe gjërave që kanë ngelur të paqarta. Edhe pse shpeshherë ne themi se do duhet kemi parasysh një tabel statistikash, performancash, trofesh të ngritura etj., sërish në fushën e blerët gjithnjë ka vend për surpriza. Edhe pse ndodhet në një moment ndoshta jo shumë të favorshëm United, sërish a mund të ketë mundësi për ta kapërcyer dhe pse jo ndoshta të jetë një themi një pressing i fortë për Bayern? Po, pa diskutim, shiko, statistikat vërtet flasin në favor të Bayernit, 6 herë fituese e këtij kompeticioni, nga ana tjetër United 3 herë fituese e këtij kompeticioni. Megjithatë, çdo gjë mund të ndodhë në futboll. Ka pasur gjithmonë surpriza dhe nga ekipet që nuk mendoheshin ose nuk kanë qenë favorite në letër, megjithatë kanë bërë përmbysje të mëdha. Këtë ka treguar historia, e kanë treguar golat, e ka treguar forca dhe pesha e fanelës dhe dëshira e madhe e lojtarëve në fakt që duan për të shkuar sa më lart në këtë rrugëtim, në këtë kompeticion kaq të rëndësishëm. Sepse thashë edhe më herët dhe të mos bie në përsëritje, nuk është më pastaj vetëm çështje sportive, ka shumë gjëra të tjera, kalojnë në aspektin financiar, kalon pesha e fanellës, është triumfi që lojtarët duan të evidentohen sa më shumë dhe të jenë më të mirët. Në Europë është një luftë jo vetëm me ekipeve, por është luftë e trajnerëve, është luftë e lojtarëve kokë me kokë, kështu që pa diskutim që çdo gjë mund të ndodhe, nga ana tjetër edhe United çfarë mund të
mos presi, megjithatë vjen me disa mungesa më shumë se sa të paktën për nga gjendja fizike. Lojtarët e Bayern Zymiut shfaqen më nga në kondicion më të mirë fizik se sa nga ana e United që ka disa mungesa që ne ndoshta flasim edhe për më ndër këtë pak të luftën e fanellave, trenerët etj. Investimi, po më tërhoqi vëmendjen lufta e lojtarëve. Çfarë ndodh me Harry Kane, sulmuesi i Bayernit, ka një kakofoni sa i përket pikërisht dëshirës apo një kalimi të mundshëm tek Manchester United, çfarë është? Në fakt kjo ishte përpara merkatos së verës, përpara se të ndodhte transferimi i tij nga klubi i tij tek Bayern Munich. Në fakt Bayern Munich bavarezët nuk e kanë për zakon as në organikën e tyre dhe as në menaxhimin e klubit të bëjnë shpenzime të mëdha, por këtë vit e bën sepse në fakt ju duhej një sulmuesi Harry Kane mbi 100 milionë euro pikërisht për shërbimet e anglezit, kështu që në fakt pati një luftë të madhe sepse United shihej më favorit për të marrë shërbimet e këtij lojtari përpara se të ndërhynte Bayerni. Lexoja sot në konferencën përshtyp që kishte dalë Harry Kane përpara mediave, pikërisht kishte dhënë një deklaratë dhe ishte ngacmuar, sigurisht ngacmimet e gazetarëve janë pikërisht për këtë çështje. Ishte ngacmuar për dëshirën që kishte për të kaluar tek United. Dhe kishte thënë që e kishte vendosur me zemër përpara Bayernin, përpara United. Sigurisht që kishte pasur oferta nga klube të ndryshme përgjatë merkatos, ashtu siç funksionon me gjitha ekipet që kërkojnë shërbimet e lojtarëve në vendet e tyre përkatëse për të përforcuar grupet e tyre. Kishte pasur edhe oferta për Harry Kane, por zgjidhja në fund në fakt ishte e Bayern Munich, jo vetëm për nga paga, por edhe si ekip. Të paktën këtë ka shpjeguar në konferencën përshtyp që ka dalë pikërisht sot në mëngjes. Dhe lexoja dhe thash që gjithë këta sulmues, gjithë këto ekipe me emër dhe gjithë kjo luftë e madhe pikërisht për kaq shumë bujë, për kaq shumë sport dhe kaq shumë pasion në futboll. Sikundër e thash në krye të herës rikthehet UEFA Champions League, po paralelisht kthehet edhe Studio Champions në një rrugtim të ri, të gjatë për këtë sezon. Na shumë pak kuriozitetin se mezi presim deri nesër të dim çfarë do të ndodhë. Po nuk do t'ju tregoj shumë sepse do ja ule surprizë deri ditën e nesërme, megjithatë shumë surpriza. Është viti i tretë në fakt që më besohet Studio Champions, të jem në moderim dhe të jem në krye të kësaj tavoline dhe për mua është vërtet privilegj sepse është një nga kompeticionet më të rëndësishme. Vim me risi, sigurisht do të vazhdojmë, do të kemi analiza të detajuara të ndeshjes që ne përzihemi për të transmetuar. Do të jemi me katër të ftuar që momentalisht nuk mund t'i zbuloj për që ngjelet të shihet nesër në RTS1HD në orën 20:20. Të ftuarit do të ndrohen sipas ndeshjeve edhe panelet apo janë permanente? Dy prindyre që do të jenë permanente e ndërsa të tjerë do të kemi vizitorë her pas here, këto do ta shohim në vazhdim. Sigurisht janë njohës shumë të mirë të futbollit, specialist futbolli, do të kemi Klajdi Kolin që është specialist i gjykimit për të komentuar moviolin dhe çdo gjë tjetër që ndodh përgjatë 90 minutave. Do të kemi komente dhe analiza deklaratat e trajnerëve dhe sigurisht ne jemi përpara sfidës për të analizuar çfarë ndodh një ditë më përpara në Champions League ditën e martë. I referohemi ditës së mërkurë më pas dhe sigurisht i referohemi sfidës më kryesore që ne transmetojmë në ekranin e të gjithë shqiptarëve dhe më pas në fund të sfidës çdo gjë që ndodh përgjatë këtyre 90 minutave, analiza dhe koment shumë i detajuar deri tek formacione, tek ndryrimet taktike, ndërhyrje dhe çdo gjë tjetër. Por mund të ndodhë që një të mërkurë të luhen dy ndeshje shumë të rëndësishme. Tani si do të bëhet përzgjedhja se cila do të transmetohet në ekranin e gjithë shqiptarëve sepse tifozët kanë të drejt të bëjnë tifon e tyre për skuadrën e dashur. Qëndron kjo që ju thoni dhe është e vërtet. Në fakt përballjet sa vijnë dhe bëhen më të forta kur kalon edhe faza e grupeve, një grup i njerëzve të specializuar sigurisht shohin me vëmendje përzgjedhjen e sfidave. Ne përpiqemi që të jemi sa më afër me publikun sepse kuptohet që në Shqipëri pjesa më e madhe e tifozëve janë italian. Kur bëhet fjalë për ekipet e Serisa, sigurisht do ta anoj peshorja nga ekipet e Serisa në momentin që ata luajnë sfidat e të mërkurës. Kemi zgjedhur pikërisht sfidën e nesër me Bayern Munich ose Manchester United, sepse sigurisht të gjithë dim që në Shqipëri ka tifozë të caktuar të Bayernit, pra tifozë gjerman bavarez, dhe nga ana tjetër ka edhe tifozë anglez që mbështesin sigurisht Manchester United. Kjo është sfida edhe më e fortë, kështu që për këtë arsye kemi zgjedhur edhe këtë. Edhe në vazhdim do të mendojmë dhe do të jemi sa më afër publikut për të qenë me ekipet që ata bëjnë më shumë tifo dhe ka më shumë tifo grup pikërisht. Presim që të bëhet një zgjedhje e duhur, sepse kur të luajë këtë nuk e vënë në dyshim, kështu është bërë gjithmonë ekranin e radio televizion në Shqiptar, kështu do të vazhdoj të bëhet. Megjithatë, folëm pak për grupet dhe pa diskutim të gjitha, po themi, ekipet kanë një eksperiencë të gjatë edhe me trofet e tyre, me lojtarët, me trener, me statistikat, por nga ana tjetër dikush do duhet të spikasi si favorit. Deri më tani, a ka ndonjë që spikasi më favorit?
Po, momentalisht, sigurisht, e dim të gjithë është Manchester City. Manchester City, kampionja aktuale e Europës, sigurisht që vjen njësoj me të njëjtat objektiva edhe për këtë sezon. E fitoi sezonin e kaluar për herë të parë në historinë e klubit, me Guardiolën në fakt që ka sjellë një filozofi tjetër dhe e bën këtë në çdo ekip që shkon, sigurisht tek Barcelona ashtu dhe tek Bayern Munich, e ndodhi e njëjta gjë edhe tek Manchester City, me gjithë lojtarët, me gjithë organikën dhe mënyrën se si funksionon si klub, pa diskutim që është skuadra për të mundur. Janë gjithë ekipet, unë e citova edhe në fillim kur më bët pyetjen e parë, janë gjitha ekipet në ndjekje të Manchester City-t. Mbetet skuadra favorite, skuadra për të mundur, lexova një deklaratë të Ancelotit mëngjesin e sotëm përpara sfidës, që thoshte pa diskutim, ne jemi mbretrit, sepse me 14 trofe të fituar si asnjë ekip tjetër në këtë kompeticion, pa diskutim që ata janë mbretrit. Megjithatë, është skuadra për të mundur dhe një nga skuadrat që Real Madridit sigurisht i trembet këtë sezon. Vinë me ndryshime jo shumë të mëdha nga sezoni i kaluar, nuk kanë bërë shumë ndryshime edhe për sa i përket grupit, kështu që është po një ti grup fitues që ka qenë sezonin e kaluar dhe shihet padyshim favoriti për këtë sezon. Por nga ana tjetër ka edhe ekipe të cilat në një formë apo në një tjetër janë nënvlerësuar, por që edhe mund të triumfojnë. Po pa diskutim, nuk do duhej që të rrinte kaq shumë në hije dhe kaq shi në vlerësuar. Po në fazën e grupeve evidentojnë këto ekipet që ndoshta kanë edhe një buxhet më të vogël, që nuk janë ai shumë pretendente sa për të fituar dhe për të shkuar deri në finalet të këtij kompeticioni. Megjithatë, unë e thash që futbolli për aq kohë sa ka topin e rumbullakët, çdo gjë mund të ndodhë. Për shembull, mund të kemi një surprizë nga Benfica, siç ndodhi sezonin e kaluar, që shkoi shumë larg në këtë kompeticion pas shumë vitesh. Kështu që këto ekipet e vogla ndonjëherë janë ekipet që bëjnë surprizën dhe arrin të mundin dhe ekipet e mëdha, duke hedhur poshtë edhe të gjitha këto spekulimet se ekipet e mëdha janë të mëdha dhe janë të pamposhtura. Dua të përmend Milanin, për pos humbjes që ka pasur në derbi 5-1, sezonin e kaluar arriti që të kalonte shumë më tej në këtë fazë në kompeticionin e Champions League-s pas 11 vitesh, kështu që vazhdon ende të bëjë mirë, ka bërë mirë pavarësisht humbjes së fundjavës dhe besoj që do të jenë pretendent. Për Milanin është vërtet një mallkim këto kohë, duket Interi. Kështu që besoj edhe Milan është nga ato skuadra që nuk sigurisht që ta shpjegoj sepse Milani ti peshon fanela, i peshon trofe dhe çdo gjë tjetër, por kur bëhet fjalë për të krahasuar me favoritët, nuk mund të krahasohet me një ekip si Real Madridit për shembull. Kështu që referuar asaj që ju that, sigurisht Milan ngelet një nga pretendentët, më të paktën me ato që ka bërë deri tani. Megjithatë përmendët Milanin, por sikundër janë të rëndësishme dëshira që ka secili nga tifozët për të ndjekur dhe mbështetur ekipet e tyre të zemrës, nga ana tjetër shpesh edhe ky tifozllëk, edhe kjo mënyrë e zjarrt të bërit tifozllëk shkon edhe në fatalitet. Çfarë ka ndodhur në ndeshjen që zhvilluar ditën e djeshme? Një tifoz i Milanit nuk është zhvilluar ende, nuk ka problem. Është pikërisht sfida e Milanit që luhet sot në mbrëmje së përballë Newcastle United. Po, dhe paraprakisht ka një humbje. Po, jo, nuk ka një humbje jete, është një plagosje e një njeriu që është ne ende nuk dihet sepse organet se hetimore janë duke punuar për të diskutuar nëse ka qenë në fakt një përplasje, është plagosur, është goditur dy herë në te krau dhe njëherë tek shpina dhe nuk dihet ende në fakt nëse. Po flasim këtu për një tifoz apo jo? Po flasim për një tifoz sepse por ende edhe kjo nuk ishte cilësuar sepse sigurisht pretendoi të jetë tifoz sepse kishte udhëtuar mbrëmjen e djeshme dhe kishte mbritur në Milano pikërisht për të ndjekur këtë sfidë, kështu që janë rreth 6500 tifoz që kanë udhëtuar nga Anglia drejt Italisë për të ndjekur këtë sfidë. Ndërkohë ka rastisur një grup, një tifogrup prej 7 apo 8 personash që kanë bërë këtë sulm, të një 57 vjeçari, mos gaboj tek mosha e personazhit, kështu që mediat kanë raportuar në Itali se gjendja është jashtë rrezikut për jetën. Megjithatë, këto nuk janë gjërat që i duhen futbollit dhe nuk janë gjërat që në fakt ato mesazhet që duhet të transmetohen, sepse futbolli është argëtim, futbolli është pasion, futbolli është për të bërë bashkë të madhe dhe të vogël, gjithë ata fëmijët që shohim, të gjitha ata të moshuarit që shohim në shkallët e stadiumit, me gjitha emocionet që dhuron, futbolli është për te fushës, për te zemrës, për çdo gjë, por jo për të dhënë këto mesazhe dhe për të bërë këto trazira, sepse të tentosh të marrësh jetën dikujt vetëm sepse është një tifoz i ekipit kundërshtar, kjo është e papranueshme. Të shpresojmë që dëmet për këtë person të mos jenë të konsiderueshme, të mos lidhet specifikisht për këtë debutim këtë ndeshje. Shpresojmë shumë. Megjithatë, mbetemi pak tek ndeshja Bayern Munich me Manchester United. E nisë pak më herët, flasim pak për formën e lojtarëve, të cilët do të deputohen dhe do të kenë mundësi të luajnë kundër njëra tjetrës. Si paraqitet, si janë të dhënat?
ka ndonjë dëmtim ndonjë për të qenë lojtari i cili ndoshta po lexoj Rafael Guerrero në fakt nga Bayern Munich është i dëmtuar dhe do të jetë një mungesë e rëndësishme ashtu siç është edhe Neuer që tashmë e dim prej muajsh mungon për shkak të dëmtimit në këmbën e tij megjithatë parashikohet se të rikthehet në fillim të tetorit dhe ky është një lajm shumë i mirë për gjithë bavarezët me këto dy mungesa të rëndësishme paraqitet ana e Bayern Munich ndërsa përball Manchester United sigurisht që vjen me disa mungesa më të mëdha për të qenë korrekte mungon Amrabat, është blerja me re e kësaj mercato që ende nuk ka arritur që të debutojë dhe të tregojë më të mirën për Manchester United. Sigurisht nga ana tjetër është braziliani Anthony, që mungon për shkak dëmtimi. Jadon Sancho që e përmenda pak më herët është pesulluar nga grupi për shkak të gjitha konflikteve që ka pasur me trajnerin Erik Ten Hag, dhe sigurisht ajo që vlen më shumë në sport për të përmendur është disiplina, dhe kur nuk ke këto marrëdhënie të korrekte dhe të trajtohesh si të gjithë futbollistët e tjerë, do të ketë edhe nga këto raste. Dhe Van Bisaka që nuk do të luajë për shkak dëmtimi gjithashtu. Momenti i keq e ka prenuar edhe trajneri Erik Ten Hag në konferencën për shtyp, megjithatë, sigurisht kur futen ekipet në fush, futen sigurisht gjithmonë për të fituar. Do të tentojmë deri në fund, ka është shprehur Ten Hag, sigurisht nuk vinë në një moment të mirë, nuk kanë bërë mirë, janë munduar të lënë pas humbjen e fundjavës ndaj Brightonit në shtëpi që përfundoi në shifrat 3-1, kështu që do të shpresojnë dhe gjithë vëmendjen e kanë në kompeticionin e Ligës së Kampioneve. Tani ne jemi përpara i morëm të gjitha, i shtruam gjitha informacionet, jemi përpara kësaj sfide kaq të rëndësishme. Me këto dy ekipe, po duam edhe një parashikim të sfidës së nesër. E ke një parashikim? Një parashikim. Pak të referuar edhe pyetur... studimin që ke bërë për statistikat, po ndoshta ku të rre zemra pak më shumë. Po ke pyetur pikërisht një tifoze të Bayern të Munichut në këtë kompeticion. Megjithatë, edhe nëse nuk do të isha një tifoze e Bayernit, nga statistikat, nga gjendja e nga kondicioni fizik, nga kampionatet respektive që këto dy skuadra vinë, pa diskutim që Bayerni është shihet si më favoriti. Megjithatë, surprizat mund të ndodhin, United mund të bëjë surprizë. Sa është rezultati yt si bavarezës së zgjat? Unë kam shumë me parashikimet në fakt, megjithatë një 2-0 ja Bayern të Munichut për në sfidën e nesër. 2-0, që shumë modest. Është e vështirë të bësh gola në këtë kompeticion, megjithatë jam i sigurt që as United nuk do të flerë, do të provojë shanset e veta, do të provojë të bëjë më të mirën pavarësisht mungesave dhe gjendjes jo të mirë që po kalon. E teksa gjithë qytetarët shqiptar do të kenë mundësi të ndjekin sfidën e nesër me Bayern Munich Manchester United, ndërkohë Studio Champions kush starton nesër? Starton në orën 20:20 për të gjithë sportdarësit me mua Sabina Meten, me katër të ftuarit e mi shumë special, do të analizojmë çdo gjë rreth kësaj sfide, kështu që ftoj pa diskutim të na ndiqni. Aty ku në fakt aty mbahet gjithmonë hapur në ekranin e të gjithë shqiptarëve, është falas dhe fri për të gjithë ju. Faleminderit Sabina që ishe me mua në studio dhe shumë suksese në sezonin e ri. Faleminderit gjithashtu.